hyjnë në fuqi kriteret e reja të vlerësimit të dosjeve për përfitimin e këmb. Si pas vendimit të ri, pagesa e këmb do të ndërpritet për personat që qëndrojnë më shumë se 3 muaj jashtë, pa arsye shëndetësore dhe për jo rezidentet. E njëjta gjë vlen edhe për ata që nuk dorëzojnë dosje në afatet e përcaktuara në rregullore. Ndryshimet për kriteret e vlerësimit përcaktojnë ngritjen e 5 komisioneve që do të shqyrtojnë dosjet në nivel kombëtar. Pas shqyrtimit të dosjeve nga komisionet kombëtare, do t'i kalohet për shqyrtim komisioneve eprore sipas sëmundjeve. Këto komisione do të shqyrtojnë dosjet për sëmundje të përgjithshme, verberin, sëmundje të shëndetit mendor si dhe paraplegjin dhe tetraplegjin. Përfituesit e këmb do të jenë edhe personat të cilët në 5 vitet e fundit para lindjes të së drejtës nuk kanë 12 muaj sigurim shoqëror dhe nuk kanë qenë përfitues të pagesës më parë. Pagesa paftësisë në punë është 10.653 lek në muaj. Të njëjtën mas, pagese përfiton edhe ndihmësi personal i personit me aftësi të kufizuara. Personat me aftësi të kufizuar, të cilët ndjekin njëkohësisht arsimin e mesëm të lartë apo arsimin e lartë dhe një kurs kualifikimi, përfitojnë vetëm njërën nga pagesat.